Selam aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Kemi po ashtu një pyetje, thot një pyetje, thot krejt këto gjëra i kam, fona 5 vakt namaz. Thot, mi po thot s'ja mirë, kam frikë prej dikujna, s'muj më falë vetë, po thot s'muj më flajtë vetë, më vinë vetëm mendimet këshia, se di qëfar kam, qka muni me mnimo. Së pare, duhet me kuptu që e keqja, apo, e dami, nuk vjen vetëm se me caktimin Allahut Azza wa Jalla, vetëm me caktimin e Zotit. Kjo është pikë shumë e rëndësishme që duhet me fut në vetë vetën tonë, me kuptu mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri prej sahabive, shokëve të tij, thotë çka? Thotë, ja Abdallah, thotë, Abdallah, thotë, sikur këtë njerëzit më mbledh, më të bu bashkë. Me të bo keq ty diçka. Qofse Allahu Azzel nuk i ka shku me ndohë dhe e keqe, s'ka mundësi me të bo. S'ka mundësi me të bo keq. Kështë regull shumë rëndësishme. Shumë është rëndësishme. Andaj, robi me pas kujdes, që të me kuptu. Dami edhe dobija jenë me caktimin Allahu Azzel. U kryma abeti. Qashtja dytë. Robi duhet me kuptu gjithashtu, edhe është për çështjet e besimit vetë muslimanit. Se frikë nuk duhet me pas vetëm prej Allahut Azza wa Jalla. Allahu Azza ta kallon shpirtin, Allahu Azza ta merr shpirtin. Ha? Na tek të Allahut Azza wa Jalla jemi dhe tek ai kemi u kthy. Allahu Azza çka thot? Thot për besimtarët e mirë. Thot kur i godet diçka Allahu Azza me diçka, ta të kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Thoj na të Allahut jemi tek ai kemi u kthy. Edhe me të godit diçka, edhe me të myjë dikush, apo me të vratë dikush, kemë këtu të krijuesit, dhe me pas mendim të mirë për Allahun Azza wa Jalla. Frika, ka mundësi në herë me ndohë prej ndë një vezvese, apo ndë për sytjeve të shejtanit, e kështu me rallë, e po si shtam, frikë me pas vetëm prej Allahut Azza wa Jalla, dhe pra s'kuj tjetër, as prej shejtanit, as prej gjinve, apo as prej një personi, prej Allahut Azza wa Jalla. Kjo shumë rëndësishme, nuk u zënë robi e besimtari me pas frikë prej dikujt tjetër. Qofse ndodh me pas në cytje në vezveti namazin ton, atë që shkaton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thu a'udhu billahi minash shaitani rajim, edhe pshtyn kronën e majt. Edhe vazhdon namazin ton. E vazhdon namazin ton. Çështja tjetër se është unë kisha preferuar që me lexu pa Kur'an pak më shpesh. Qofse nuk di me lexu Kur'an, atë ndëgjo Kur'an. Qofse ki mundsi, më ndëgju kapitullin Bakara më shpesh. Kapitullin Bakara me lexu, më ndëgjua, duke lexu në i recitus, provoj një kohë gjatë Bakara, duke ndëgjua, brenda ditës. Dhe, bëni pak rukje vetit, duke akno vetit Elhamin 7 herë, duke akno vetit Kullu Allahin, Kullu Rabbil Falekin, Kullu Allah Rabbil Nasin, duke akno vetit Ajetul Kursijen, e kështu me ra. Edhe, lutju të Allahuzel, bëndua të Allahuzel, sepse kam si me qenë, edhe kjo një sprovë. Sprovat, çështja e parë në sprovat tona, çka duhet më bëna është më drejtu Allahut Azza wa Jalla për shërim, për sprovë, për gjithçka, duhet më drejtu Allahut Azza wa Jalla. Ja Rab, largo ma këtë çështje. Ja Rab, largo ma këtë frikë. Ja Rab, largo mi këtë çytje, këtë vezvese, ja Rab. Bëm ja Rab, bënëm për atë që friksohen vetëm prej Teje. Friksohen vetëm prej Teje. Me lejen Allahut Azza wa Jalla, me lejen Allahut Azza wa Jalla, mendimin e tina, me lutje që ti ja drejton atina me sinqeritet. Allahu Azza wa Jalla ka me të lehtësu dhe ka me të largu këto çështje duke pas parasysh pikat të cilat i përmenda në fillim. Allahu Azza wa Jalla na rujt pe kësijave që i ka krijuar. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.